Kryetari Prizrenit, Sheqer Totaj, sot ka pritur në një takim kryetaren e këshirit të integrimit në Gellesen, në Kirqen të Gjermanis, zonjushën Teuta Bazi. Pas takimit, kryetari Totaj tha se sot e prita zonjushën Teuta, e ku bashkarisht kemi biseduar edhe për mundësit e një bashkëpunimi në shumë sfera për të avancuar këtë takim diri në binjakëzim të arshëm të dy qyteteve tona. Pasi qyteti i Gjermanis i ka mbi 250.000 banor dhe ka një zhvillim të industrisë dhe bizniseve e që më vonë kjo mund të bëhet edhe mes së dy qyteteve tona, tha kryetari Totaj. Sot patëm kënaqësi që të presim edhe të bisedojmë për çështje më konkrete për projekte që mund të ndërlidhen në mes si ur bashkëpunimin dhe mes të qytetit Gelsenkirchen si dhe të komunës së Prizrenit. Kemi të bëjmë me projekte të cilat kanë bëjnë me lamina edukimit, kemi të bëjmë me projekte të cilat kanë bëjnë me një ristrukturim të qytetit, por edhe projekte të natyrave lamive tjera, sikur që mund të jetë bashkëpunimi në mes të Universitetit të Prizrenit, si dhe të Universitetit të Gelsenkirchenit, ku ndoshta mund të ndodhe edhe këmbimi i studentëve. Janë lami interesante, është mundësi shumë e mirë, edhe unë shpresoj që përmes inicimit të këtyre projekteve, në një moment të caktuar të vjen edhe deri tek binjakëzimi i qytetit tonë me qytetin Gelsenkirchen, i cili është një qytet me rreth 250.000 banor, dhe i cili kohëve të fundit i ka pasur një transformim, edhe pse ju edhe ne të marrim pak një model, një shembull, një mësim se si duhet dhe si mund të bëhet transformimi i qytetit. Prandaj, e falemderoj zonjushën Teuta që ka më në vizitu këtu. Zonjusha Teuta Bazi pohoi se është e gëzuar që sot pati këtë takim në qytetin e bukur të Prizrenit. Unë si këshilltare asamblejës besoj se vazhdimisht në qytetin e Gelsenkirchenit kam punuar edhe për të drejtat e shqiptarëve atje, kurse me kryetarin biseduam për të shtuar gamën e bashkëpunimit në shumë sfera. Ndihem shumë e lumtur të jem këtu tek ju në qytetin e Prizrenit të bukur. Edhe ju përgëzoj juve, zotri kryetar, për punën e juve. Unë gjithmonë jam shumë e angazhuar për shqiptarët, për atëun ku kam lindur, edhe gëzohem për partnership, për projektet që do t'i bëjmë me qytetin tim ku jetoj, në Gelsenkirchen, ku angazhuam ato sekretare e këshillit për integrim, dhe gëzohem për projektet që do t'i bëjmë me qytetin të Prizrenit dhe i faleminderit. Ertë të më thonë edhe në qytetin Gelsenkirchen, me që e thama dhe më heret e kemi 2.605 banor, edhe normal e kemi një farë infrastrukturë që duhet tjetë mirë, të më thonë, efikas, kështu që normal do të shkembejmë ato mendimet ekspertash ku mund të kontribuojmë edhe për Prizrenin, për qytetin e Prizrenit, që të bëhet infrastruktura më mirë. Po, faktikisht, kryetari edhe e ceke më herët, ndoshta me pika më të mira. Kësha të utë dhe të ketë një takim edhe me zotin Kadri Kryeziu, dekan i fakultetit juridik, për të pa mundësin se si mund të bashkëpunohet aty, po edhe në ndërku ide tjera të cilat do të lindin rrëth transformimit të qytetit. Ju e dini që ne kemi një zonë historike, ku tentojmë të bëjmë një transformim, apo një menagjim më të mirë, një përkujdesin dhe asaj pjesë, kurse qyteti Gelsenkirchen e ka pas një pjesë të tillë të qytetit edhe ka arritë që me një koncept kreativ edhe inovativ të arritë transformojnë edhe të ndryshojnë atë pjesë. Edhe ne dëshirojmë që në bashkëpunim me ta të shohim një mundësi apo një model se si mund bëhet gjë e tillë. Edhe në ndërkohë, natyrisht, duke qenë në kontakt, mund të lindin edhe ide tjera të bashkëpunimit në sport, në kulturë, në biznes. Mund të bisedojmë edhe për investitor potencial, të cilët mund të vinë në Prizren momentin kur ne hapim zonën ekonomike, edhe tema tjera të cilat në ndërkohë mund të lindin. Kurse pas këtij takimi, kryetari Totaj, drejtoresha e arsimit Luljeta Veselaj Gutaj dhe zonjusha Abazi e vizituan edhe shkollën verore që filloi dje në Prizren për të parë mundësi që në të ardhmen diçka e këtill të funksionoj edhe mes këtyre dy qyteteve të Prizrenit dhe qytetit të Gelsenkirchenit.